Një politik pro-biznesit të vogël, premtoi kryetari bashkisë të Tiranës së Rion Veliaj gjatë një takimi me banorët e njësisë 5, por Kryebashkiaku tha se shumë vendime që bashkia e Tiranës mund t'i merrte më një herë, sot detyrohet të shtypë pas zgjedhjeve për shkak të vendimit të KQZ-s. Një nga nismat që ne duhet marrim, ose që do marrim si bashki, do tjetë një tjetër amnisti si që bën vjetë për taksat, sidomos në gjithë të zonë që industria më e madhe njësim 5 në blok, ose të kjo pjesë e njësis 5, është industria e, le themi, arktimit. Janë kafe, bare, restorante, lokale, pabe, disco. Dhe nisma jonë është për heqen prap të taksave që i paguajnë bashkisë, por jemi një situatë me KQZ-n, ku nuk lejohet në fushat zgjedhore ta marrim këtë vendim. Do ta marrim fill pas. Jemi një situatë ku KQZ-na ka vënë disa detyrime, vetëm që të futet kundërshtarin lojë. Velia ironizoi kryedemokratin Basha në kohën kur drejtonte Bashkinë e Tiranës. E kuptoni çfarë do të thotë rikthimi për rinin, po kaloja ke rruga Kavajës. Ajo që sot është qendra rinore, ka pas qenë një klub striptisi pronë e bashkisë. U kam qenë ministër atëherë, mbulonim dhe rinin dhe i themi Bashkisë Tiranës kohën e Lul Bashës, mirë, dakord te trami s'po ju futemi, po te rinia a mund ta kthejmë këtë pronë të bashkisë në një qendër rinore siç është sot? Dhe luft, ndoli policia bashkiake në atë kohë të mbronte klubin striptiz, të dhënë me qira. Ndërkohë s'kishim i qendër rinore, sot ne diskutojmë kur është biblioteka e rradhës, sa hapën